Përshëndetje miqtë e mi të mrekullueshëm. Nënë e bir ishin çik të lëvizme, domethënë nëna. Kurvë dhe e bija, jo kështu, kurvë dhe e bija. Nëna i thoshte gjithmonë, martohu, me të martohu, që kere martohu, ku të martohu, me ku të martohu, Ti ke nam të keq. Je kurvë. I tha nëna, po dhe ti, dhe, nuk shkon masë, dhe ti ashtu, e tha ne këti. Po, unë them mundohet, martohesh, dhe gjesh një që s'merr vesh, ne këti. Ku ta gjej, me se mas dy javës, do t'i e gjeti kjo goca një të dashur. E tha nëna, se, o, tha, gjeta një dashur, shumë mirë, ne këti, bravo, tha, më bëhet qefi, je shumë mirë, ke bërë që ke gjetur. I tha kjo, mirë me ma mirë, mirë kam bo, tha, po. Ai do më kuptoj që s'jam e virgjër, tha. Si t'ja boj unë? A, tha mama, ke mama këtu? Si arë mama ty? Ti, të bësh, ça do të thotë mama ty? Okej, tha. Ti, tha, kur të vesh ditën e parë me atë, që të bësh marrëdhënie seksuale, tha. Të bësh të punë, tha. Dhe i thosh që minut ikim banjë, e të futesh. I kokërr mollë atje ke veni. E në shu e boni ajo. Futet, ke vajtë banjë, futi kokërr mollë, fillu ajo ishte note, pa, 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 ti që ke virgjëreshta, po, po, tha, unë jam virgjëreshta, ti e i pari, tha, s'kam bajtë mas një, tha, po i shikoj, tha, unë po më në, po më në, më si gjusë, po, po, tha, po si, po si. Jo, jo, tha, Ty do të marr për për grua se kështu e du tha. Virgjëresh, më bëhet qefi, bravo tha. E nëse marroj punë gjitha ne këte, nesme vete kjo takon nënën e vetë, e thot, më në fund i arrita, thot, ai thot, e hangu që jam virgjëresh, ala, e mamu që ditë me gjitha, se unë kur e hoqa mollën, tha, e lash ke komedina ke krevati, tha. E po, tha, s'ka një gjë, që s'ka një gjë, tha, ai hongu kokrrën e mollës. Mi që me, tha mama, por, tha, më mërzit, tha, më mërzit fare, baba jot, tha, ka hongë shalqina mu, tha, më mërzit fare.